dje në Ersekë ka ndodhur një akt tjetër I rënd, I dhunshëm, I pa precedent përveç vitit 97 në kohë fushatash në Shqipëri. Është sulmuar fizikisht kryetari I opozitës, një militant I Partisë Socialiste me një akt orkestruar qartazi, të urdhëruar dhe mbase edhe të paguar, ka tentuar të godas kryetarin e opozitës gjatë një takimi elektoral për prezantimin e kandidatit të Partisë Demokratike në Ersekë. Ky akt absolutisht është e përsëris I orkestruar nga Rama, nga qeveritarët dhe nga krerët e kësaj majorance. Kjo vërtetohet qartazi nga fakti që kryeministri hesht për herë të dytë kur kërcënohet kryetari I opozitës, kur tentohet goditet fizikisht kryetari I opozitës. Ka dhe më keq, reagimet që vinë, përveç se qesharake janë një denoncim tjetër I hapur, që I bëhet ti kryeministri dhe kreve të saj majorance, jo vetëm për këtë akt, por dhe mjaft akte tjera dhune, që kanë filluar tashmë në këtë fushatë elektorale. U quajt edhe militant, bile dhe sherë midis vetë militantëve të Partisë Demokratike, ajo që ndodhi dje në Ersekë. Ndërkohë që personazhi që ka kryer aktin është jo vetëm militant I Partisë Socialiste, po I lidhur me hallka të ndryshme me pushtetin. Pati reagime zyrtare të turpshme, po që tregojnë qartazi se kush janë ata që e kanë orkestruar këtë akt. U tha se ky militant I socialist që fillimisht ishte edhe demokrat, pas ka dashur qëlloj xhaxhajin e tij në takimin e kryetarit opozitës. Akte të tilla tregojnë se kjo qeveri, kryetari kësaj qeverie, krerët e kësaj majorance, ka nisur një rrugë që vetëm drejtimin e duhur nuk është. Nuk është rasti I parë. Mos harrojmë që pak kohë më parë një kriminal ordiner kërcënoi me vdekje kryetarin e opozitës. Po ai vazhdon të jetë I lirë rrugëve, bile bën dhe fushat për majorancën. Dhe sigurisht që kur ndodhin gjëra të tilla, orkestrohen dhe akte të tjera dhune. Sepse ky është shembulli që u jep kryeministri I vendit